Një Bibël shumë e vjetër, ja shikojeni, shumë interesante. Është mbyllur me këto, me të hekrit këto këto, edhe me këto këto. Ja. Është e vitit 1800 e sa është boki 1894. Pa tjetër që këto i shesin shtrenjt, por është diçka me shumë vlerë, besoj, edhe faqet me zor i hapen, por këto nuk duhet të treten në për dyqanet e vjetra askund në botë, por pa tjetër që duhet lexohen, duhet përkthehen dhe duhet shfaqen, sepse kanë vlerë të madhe. E kom pa, po thash mos ka nec mos kësaj ta të shiu dhe jenë se mos 350 euro e kanë vur çmimin kësaj, po është kapak hekri është kjo, është kapak bakri.